depërton atje Bukur e pren koridorin e përparëm. Bukur atje Davis për Apsonin, kosh foul. Presi Davisin atje. Hoppala! Edgmonton koshin. Apson! Topi e erdhi në duar DeAndre Davisit. Hoppala! Edhe një herë DeAndre Davis, tani kemi Davis dhe Apson. Ingrid duart atje lart Apson, mirë po DeAndre Davis mbite realizon. Dërgu jashtë fushës jetë mirë zeqë, hoppala, vjen treshja nga Darnell Edge. O, nanën tjetër, me të vërtit, këto premjet e koridoreve, Davis kësaj here, realizon. Tentim bi Arjan Çalakun, dhe realizon Bracy Davis, inkuadruar. Kërcim në sulm atje, Bracy Davis lufton atje, Dardan Kapiti, topi shko në anën tjetër, Edge për 3 pik. Pre aeroplanit u pa që këtë top do të shkon të ven. Ndalë atje, me pivotu, por Amin, hot është shumë hot. Kunder sulmi shpejt atje, Edge, edhe njëherë mbetët i vetmuar dhe treshja e trete, Darnell Edge-it, 11 pik. Deporton Edge, për brekullin nga dora e djath. E qetë në dorën e majtë. Adresën e vërtet të basketbolit në vendin ton Art Motion, edhe njëherë sikurse në qerekun e parë në start të ndeshjes, Larry Thomas dhe Jetmir Zeqiri me sukses 24 me 18 në anën tjetër. Vjen Edwards me treshe, edhe njëherë atje mirë, po blokohet nga Dardan Kapiti, give and go, jep edhe shko. Mirë po në anën tjetër, Larry Thomas vjen me treshe. Mushiq Bukur atje për Apsonin, i cili me qykë zori disi e kapa top për Mitrovica si plus 2 majt. Arjan Çalaku te për ton, e këthen topin prapa të Jetmiri, i cili me tabel realizon. 13 pik të realizuara tani për Drilon Hajrizin atje, i cili në kënd asiston. Sësit kunder sulmi shpejt, Musab Mala, Darnell Edge me rolling atje. Apson e përmirëson, fluturon dhe shënon për 41, 23, me të vërtet një shpërthimi Mitrovica. Shikoni se sa vështirë është vihet deri te pozita për 3 pike, e bën këte Arjan Çalaku pas asa i cili pra ka luajtur. Opa, vjen atje treshja dhe e përsia, opala, po bin treshe si shi. Një treshe knej, një treshe anej. Maestro Darnell Edge. Te Apsonin shpejt lëvizat tjetë Bracy Davis. Edhe një treshe. Rami Hadar qmendët atje dhe skafaj. Med vërtit skafaj se po e lojnë lojtarët hapsiren e lirë. Jimmy Hall e zbu disavantajin. Trepqa është e jashtë zakonshme. 11 me 8 për treshe. Këte unë një teme nuk e kopa. Jeni shumë fatlum që këte bukuri dhe show fantastik basketbolistik sot, këte të shtune po e shikoni direkt në... Ishte i shtyrë nga prapa Drilon Hajrizi, kërkon faul. Në sekundat e fundit, Larry Thomas nga distanca për 3 pik. Në sekundën e fundit, Larry Thomas realizon. Hall lufton atje me Kapitin, dueli 2-35-ve. Hall në sekundën e pick and roll atje me Dardan Kapitin, të cilit ufësa Bukur e nxerë topin shpejt, lëviz topit Mushiqi për treshe. Ky është një prej aksioneve më të bukura që i kam pasi vjet. 23 pik, 3 asistime, 3 kërcime, Dardan Kapiti nuk ka të ndalur, edhe i pes. Arën tjetër, Bracy Davis ka shpërthyër tani, tash është 21 pik dalim, parës ishte 19, nanën tjetër përgjigjet Justin Adler Davis, 21 me 45, kur ishte vetëm plus 6 për Mitrovica, si të ja tani edhe një realizim, 68 me 4, 17 me 2 me të vërtet. Opala, këte herë, vjen Justin Adler Davis, Arjan Çalaku depërton, mbi të gjithë realizon kosh faull. Si vjetë synon titullin e kampionit Capers për të Mushiqin. Qfar pasimi, Bukur atje, qfar asistimi,
it Mushiqit, si Rastaj Kepërsit, depërton Jamie Hall, shpejt lëviz topi, Adis Beqiragici e kap topin, e kap kokën, 5 ndeshje dhe ndeshje e 5 në vazhdime, u vendos në sekundën e fundit, Jamie Hall atje, Thomas Hall, Mala, Arjan Çallaku dhe Davis, Mala, bi Kepërsin atje, Ed Shment, pick and roll me Dardan Kapitin, Darnell Edge, vazhdon, posa hyre në loj, e vazhdon serin e ti, situatë për Larry Thomasin, e vjedha top, Larry Thomas depërton deri në fund, Bracy Davis për Darnell Edge, i cili lanson treshën nga Bajgora, pa, bi Musa Malja, Darnell Edge, në adresin e vërtet të basketbolit në vendin tonë shqiptarin për gjësi Art Motion dhe natyrisht Klan Kosova. Asistim për Davisin nga Musa Mala në loj, po e shofi uf Larry Thomas, lëvizje e bukur, mashtruese mbi Dardan Kapitin, për dramatike 7 asistime Thomas, Darnell Edge nga çfarë pozite mbi Musa Mala. Sonte është i çmendur, Drilloni mbetet i vetmuar, e she Tmushiqin në kënd dhe asiston për Tmushiqin për 84 me 70 pozitën e liderit dhe kampionit pas pjesës së rregullt, sepse do të ketë 5 fitore dallim, edhe definitivisht ky njeri nuk është normal. Këto 2 peshe të cilat një e ka në fush e tjetrën e ka në bank, një treshe nga Himalajet atje e DeAndre Davisit, e tani më edhe flakadanat janë ndezur. Kosh faul i Amin Hotit, Larry Thomas shkakton faul. 94 me 77. Rami Hadar afrohet dhe ja uron Adis Beqiragicit.